Tema fundit është, e kemi diskutu edhe në emisione tjera, po, dhe më thonë, pasojat e përdorimit narkotikëve. Po, më lënë që ku të binë, e kum kallzu edhe ma herët në për emisione tjera, që kum pas probleme kom edhe në oksigjen kur jam kom, bile se kum pata asi komën, bashkë që të kom që kum pas të në kom problem, edhe nuk e kum menu që kum me orë këto, e po du me thonë që ku ju binë. Unë e kum me konë ai person që gjithmonë, disa të më jep Zoti ymër, kum me lobu të rinia që mos me shku ku jam konën edhe ku mund, edhe pse e kum lanë, prapë se prapë që ku jam pasojat mas 4-5 vjete. Ku më mënu të në shumë pak përmenet ky muhabet, si në për të politikan tonë, prom do këtë e posh, që kish qitë Bek Berisha. Beka, po. Po, unë pëlqej shumë, që kish trajtu për narkomanat edhe njerëz që janë të Po është një diçka e madhe që është të ndodhë tu, të cilën Shumë e madhe nuk përmenet hiç. Nuk përmenet, diqysh e kanë E kanë neglizhu Nuk për thëmë, po, e kanë neglizhu, po gati edhe e kanë legalizu si temë, që po, okej, e dim që tonë po marrin është shumë. A vëdin e ka bu si normale. Jemi të dëmtu rinin, jemi të dëmtu Rinia është të dëmtu shumë. Shto ashtu perspektiv, s'po ka Mu, bravo, mu nuk më vynë, ose rinis nuk i vynë ndërtimet e shkollat e fakultetet kur s'ka rini. Kur zëtë mos e bë, mundet me ndodhë, si kur në Amerikë që po marrin fentalin. Fentalin, as di që shtirët një droge e re që tashti, që kom një që orë edhe këtu. Është 50 herë ma e ronë se heroina. 50 herë ma e ronë se heroina. A vëdin qaq fuqit madhe ka. Di që po i shoh edhe drogë këtu, fentanil, as di, fentanil më thirë. S'di vallaj, që është diçka se më Po i shoh në për kështu që janë në përbot janë të shpikë edhe ajo është kapitojnë krokodil. Krokodil, po. Cila po ta derë mishin po, komplet. E hanë mishin ka dal dale. Janë drogat lira. Po. Janë drogat lira, drogat të fukareve thirën, i marojnë vetë. Do me thonë, qysh jom hi, se une shumë lexoj edhe du me këshyrë, pikojt vinë qysh prodhohen që të paktën, nëse vjen mundësia mi parandalu ose mos mi lon me orë të na. Do me thonë, krokodili po bëjke prej benzinës, diçka me do hopa qetësus, me do, edhe tash të momente që e jep në shiring, pak me dol jashtë venës, të hanë mishin. Që kjo droga tjetër që është 50 herë ma e ronë se heroina, kish edhe halucinacione që po të bëjke si zombi, a vëdin, pi overdozës po të dishin shumë, edhe ke shumë e lirë, po du me thonë që kum një që ka, kish orë edhe kënej. Kum një, sa, s'kum taku nasi, nuk kum taku nasi persona, po kum një. Kështu që, inshallah do Zoti, kjo politik, ose këta politikan që nuk i intereson kur gjë për pos karrikave, me ceka Bekën që u merë shumë mirë që e kishë qenë ato, marrin diçka se rinia shkoj poshtë valën, e kanë marrë si normale.